Po ta lo recetën me spjegu që mos ta ndërhyj unë. Dy po. Gota mill misri i standard, mill misri i verdhë, që që kemi edhe i blume normal, është shumë e thjeshtë edhe shumë e shpejt. Më thëmë mujna me bo tamam të vim prej punës, edhe me pas shumë shpejt gati. Dy gota mill misri që është ma i blume, është i blume njëjtë si milli, është ta mundet me fiksu edhe kamera, është njëjtë i blume si milli i bardhë. Ama është mill misri? Është mill misri. Në po. Treg e gjeni mill misri të bluar, mos po. Që është ma i blume dhe vreje që është ma konsistent. Një lugë të mesme sodë bukës. Okej. Edhe një lugë të mesme krep. Këto ta qesim. Unë e kam marrë kripën e trash. E trash. Po. A tretet po? Po, tretet. Edhe shumë e thjeshtë, është një gotë kos. Kosi është ushqimi jem i preferun dhe.